Të gjendur me zhvillimeve politike dhe përpjekjeve për përfshirje në struktura sportive kosovare apo atyre vendore, përfaqësues të klubit futbollistik Hajduku në Preshev ka vendosur që të kultivojnë sport cilësor dhe profesional. Në vazhdim të angazhimeve, ky klub i cili tradicionalisht ka prezantuar talent dhe dashamir sporti, po bën përpjekje për përfaqësime në arenën ndërkombëtare. Fitim Ajrullahu, menaxher aktual, duke folur për traditën e klubit futbollistik Hajduku në Preshev, përkujtoi se dy dekada më parë, nga ky klub doli menaxheri i parë shqiptar i futbollit, madje përfaqësuesi i parë i FIFA-s, Indieri Hasan Kadriu. Tendenca për vazhdim të traditës dhe shmangjen e të rinjve nga përditshmëria e kot, ka ndikuar që të riformohet klubi futbollistik Hajduku. Kjo madje ka hasur në gatishmërinë e shumë të rinjve të cilët çdo ditë më shumë po shënojnë suksese jo vetëm në kuadër të ligave vendore, por edhe ato ndërkombëtare. Jemi përkushtuar të punojmë me këta të rinj, sidomos treneri dhe gjithë stafi i këtij klubi. Të rinjt janë në mosha mesatare është diku 20 vjeçare. Iliri është me të vërtetë jo vetëm se si sportist, por është me të vërtetë një djalosh shumë i qetë që duhet ta ketë një sportist, një futbollist duhet ta ketë edhe atë kulturën e vet. Është djali i cili e ka kuptuar dhe vërtet e dëshiron futbollin me gjithë zemër. Andaj përkushtimi i tij, puna e tij në këtë klub ka dhënë rezultate. Pra vet shënimi i golave, dikun afër 18 gola në këtë sezon, tregon se Iliri me të vërtetë ka marrë seriozisht këtë punë. Mirë po, edhe ana tjetër që thash që është me rëndësi për një futbollist, se Iliri është një djalë i disiplinuar, është djalë i qetë, është një shok, është komunikativ, që me të vërtetë për një futbollist të kalibrit të tillë, e meriton të ketë. Sulmuesi i talentuar i Hajdukut Ilir Murtezi, si pas trenerit të klubit Edmond Kamberi, disa herë radhas ka qenë element vendosës i pozitave të klubit. Mesin e ti ka kryesisht litar të ri. Mosha mesatare nuk e kalon 18 vjeç. Pre atyre njëri ndër litarët i cilë me cilësin e ti është daluar vitin e kaluar dhe këtë vit është Ilir Murtezi. Është një sulmues i spikatur i cili në shumë loja ka vendosur ndeshjen me cilësin e ti duke shënuar gola vendimtar. Për Ilirin ka dhe ovacionet e publikut shumë gjatë tanë kohës kur ka ndonjë ndeshje futbolistike. Sa më ndonjë se ky djalosh do të mund të thej barierat e futbolit lokal dhe të kalojë në arenën ndërkombëtare. Gjithsesi, ai si 16 vjeçar ju bashkangjit ekipit të parë të seniorëve me talentin e tij, me punën e tij, me përkushtimin e tij, i cili në çdo trening i vishet me një përkushtim të madh, kështu që vetëm tash i ka kaluar ato nivelin lokal dhe presim që ti bashkangjitet në një ekip më cilësor, qoftë në Kosovë, Maqedoni apo Shqipëri. Ndonë se kushtet janë tërsisht jo të mira dhe donacionet janë vetëm nga vullneti i mirë i dashamirëve të sportit, me gjitha ta ato nuk janë pengjes për jetësimin e ëndrës për të qenë një sportist ideal i klubeve me renomen botrore. Kam pasur dëshirë të luaj futbol dhe kështu Hajduku në dhamë shansës të luaj futbol dhe ndroj që të jem një futbaler i fort dhe të jap kontribu sa është më mirë. Cili është ëndra juaj? Cilin klub futbolistik e doni më shumë dhe ku mendoni që në të ardhmen si futbolist profesional të luani ju? Unë ëndra ime është të luaj në Austria Vienna dhe kështu dhe të mendojnë sa është më mirë të japë mundësin të ime të luaj në një ekip të famshëm në Evropiane. Sukseset e sporteve kolektive nuk do të ishin të tilla, po që se nuk do të dominon të harmonia dhe bashkëpunimi mes lojtarëve. Sa mendoni që Hajduku po ofron mundësit për të marrë me këtë sport dhe për të qenë në nivel si sportist? Hajduku me mundësit e veta, me kryesin, mundohet çdo moment që na ofroj diçka më të mirë rrëth kushteve, rrëth transferime, dikon për në një ekip të ligës më lashtë se ne ku jemi, mundohet me ato mundësit e veta, sa do pak që i ka, është i angazhum shumë. Një ndër lojtarët e mirë të këtij klubi është edhe Ilir Murtezi. Çfarë raporti keni me Ilirin? Po Ilirin e kam me si shok, njihemi shumë të vegjël, është shumë lojtar i mirë, shok i mirë, të gjitha i ka, vetëm i dëshiroj sukses në të ardhmen dhe fat. Kushtet pak na mungojnë peshin edhe vet. Kena pas suksese të mira, kena pas fitore, jemi në vendin e katërt, shpresojmë të shkojmë në play-off. Hajduku i ka disa lojtarë tashmë të spikatur, përse përket skenës sportive në Luginë Preshevës. Një ndër ta është edhe Ilir Murtezi. Çka mund të na thoni për Ilirin? Çfarë lojtari është dhe sa është komunikativ, sa është bashkëpunëtor etj. Hajduku ka mjaft lojtar të mirë, sidomos edhe Iliri është një ndër ata. Është një lojtar mjaft i mirë, godet nga jashtë, është me ka një shpejtësi mjaft të bukur, është lojtar i rregullt në shërbim, punon shumë. Mendoj se mund me na prezantu dikon mjaft mirë si klub.
ne imund klubit dhe ai mund në prezentoj neve mjaft mirë. Ju keni pasur lojtarë tjerë, përgjithsi, sa mendoni se ky klub do të ketë perspektivë? Do të ketë perspektivë mjaftueshme, besoj që do të mbrojmë diçka. Klubi futbolistik Hajduku ndonë se i reorganizuar viteve të fundit tashmë ka arritur sukseset e veta, ndërkohë që ka lidhur bashkëpunim për këmbim të lojtarëve me disa klube evropiane.